Kur bëhet fjalë për njerëzit më të këqinj, bota ka parë në dekada dhe shekujt e kaluar emra si Joseph Stalin apo Adolf Hitler. Natyrshëm të vjen në mendje që këto dy burra nuk janë përgjegjës vetëm për gjenocidet që kanë shkaktuar, por edhe në kreativitetin e tmerrshëm për shtypjen e të tjerëve dhe kryerjen e mizorive. Gjithsesi, këto nuk janë të vetmit në histori. Kjo ndodh her pas here që të haset në biografi. Me të drejtë arrin të pyesësh veten nëse e keqja në një person mund të marrë për masa të tilla. Në këtë video do të shikojmë njerëzit më të diskutueshëm dhe sigurisht më të këqinjt në historinë e tokës. Përpara se të filloj me videon, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse flasim për mizoritë e bëra në nënheqjen e Hitlerit, është e pashmangshme që të përfundoni tek Heinrich Himmler. Në një farë pike, personi tretë apo i dytë i shtetit nazist nuk konsideroi vetëm si arkitekti i Holokaustit, por gjithashtu edhe si një lider famkeq. Për shumë vite me radhë, ishte ai i cili dha vendimin përfundimtar për pyetjet hebraike, një çështje kjo ndërkombëtare. Ai ndërtoi krejt rastësisht një kult pothuajse okult brenda shtetit nazist dhe planet për kampet e vdekjes në Europë që u kushtuan jetën miliona hebrejve. Njerëz dhe kundërshtar politik erdhën nga zyra e tij, ndërkohë që vështirë se mund të pritej të bëhej një person i tillë. Në fillimet e tij të hershme dhe në studimet e tij të vona, ai ishte mbështetësi i parë i Hitlerit dhe qëndronte për krah të tij. Ai evitoi gjyqje apo ndëshkime pasi vrau veten pas luftës së dytë botërore. Kjo vërtetoi edhe një herë që njerëzit e këqinj nuk marrin përgjegjësi për vdekjet dhe viktimat që ato shkaktojnë nuk marrin asnjëherë drejtsinë që ato meritojnë. Njeriu që qëndron pas sulmit terrorist të 11 shtatorit. Ai e mbajti botën në tension me sulme të llojeve të ndryshme për gati 10 vjet. Si pjesëtar i një prej familjeve më të pasura në lindjen e mesme, Osama bin Laden ishte një ndër mbështetësit në rritje i familjes së tij, i cili anonte më shumë drejt perëndimit. Pas një faze të radikalizmit, ai ishte gjithashtu një person i cili ndihmoi në krijimin e një rezistence kundër Bashkimit Sovjetik në Afganistan dhe shkaktoi shumë trazira në Afganistan dhe krijoi gjithashtu shumë organizata terroriste duke përfshirë edhe Al-Qaedën. Ai fillimisht luftoi për lirinë e shtetit islamik dhe radikalizmin në Perëndim, por mbi të gjitha me SBA-n krijoi një imazh armiku. Për të, planet pas 11 shtatorit ishin vetëm kulmi i një morie sulmesh terroriste por rreth botës që morën jetën e mira njerëzve. Ai u gjuajt haptazi nga forcat amerikane, ku fatmirësisht u shpëtoi trupave amerikane për disa vite me radhë. Ai më në fund u gjërmua në vendin ku fshihej në 2011 në Pakistan dhe u eliminua nga forcat amerikane. Mira vdekje të pafajshme i atribuoheshin skemave të tij. Një paraqitje e shkurtur në aktet e vrasjeve serial është shpeshherë një paraqitje mizorive më të thella që shpirti njeriut është i aftë të bëjë. Nuk është thjesht tek vrasja e njerëzve. Këto vrasë serial gjejnë një kënaqësi të tmerrshme tek viktimat e tyre, duke i torturuar, përdhunuar dhe duke i lëkundur psikologjikisht përpara se t'i vrasin. Ai nuk bënte përjashtim dhe shfaqi anën më të keqe që ju mund të imagjinoni të njerëzit, sidomos pas veprimeve të tij. Besohet që ai vrau jo më pak se 17 burra dhe djem në një periudhë prej 13 vitesh. Pas ekzaminimit të trupave, u zbulua që disa prej tyre jo vetëm ishin vrarë, por edhe ishin përdhunuar. Ai ndonjëherë printe pjesë të trupit të kufomave dhe ndërtoi një koleksion skeletesh nga viktimat e tij. Pasi ai u kap dhe u dënua me burgim të përjetshëm, u përfol që ai kishte bërë akoma më shumë vrasje. Dahmer nuk kaloi shumë kohë në paraburgim, pasi 2 vite më vonë në 94-ën një tjetër i burgosur e rrahu atë për vdekje.
Si që ndodhë shpesh në histori, Jim Jones e filloj me qëllime për Nobel. A ishte një aktivist që punonte për lirinë të shtypurve dhe veçanërisht ishte aktivist në lëvizjen e të drejtës civile. Ishte pikërisht atëherë kur biografia e tij mori një kthim për keq. Është e vështirë ta përcaktojmë sot, por ajo që dim është se Jim Jones bëri histori me kishën e tij, e cila praktikisht ishte një sekt. Ajo filloi si një grupim i vogël ndjekësish, duke u rritur dhe arriti rreth 3000 anëtar. Ai ndoqi modele klasike. Kur raportet u përkeqësuan, ai dhe ndjekësit e tij u transferuan në një kamp në Guajana. Ngjarjet e Johnstone u bën tituj. Njerëzit atje jetonin në kushtet më të këqija të mundshme edhe në kontrollin e plotë të Jones. Kur amerikanët u munduan të hedhin dritë në sfond, ishte një skandal. Nuk ishte vetëm një politikan që ishte qelluar, por ishte një vdekje masive. Prindrit që ndiqnin atë derdhën lëng me helm mbi fëmijët e tyre. 202 fëmijë u vran dhe në fund të hetimeve u zbulua që 909 njerëz ishin vrarë nga urdhrat e Jones. Kjo rezultoi të ishte vrasja më masive në historinë moderne dhe gjithashtu humbje e madhe për jetën civile amerikane që ishte shkaktuar jo nga një katastrofë natyrore. Edhe sot ekzistojnë shumë mite rreth kishës së Johnstone, por e keqja veprimeve të tij është e vështirë të përshkruhet. Pol Pot ishte një revolucionist kambodxian dhe politikan që udhëhoqi vendin e tij si kryeministri i Kampucës në vitet 1976-1979. Pol Pot ishte një marksist-leninist dhe një pjesëtar i lëvizjes komuniste Khmer Rouge të Kambodxës. Ai shërbeu si sekretar i përgjithshëm i Partisë Komuniste. Në udhëheqjen e tij, Kambodxha ishte kthyer në një shtet njëpartiak komunist, duke kryer në mënyrë të tmerrshme edhe gjenocidin e Kambodxhas. Ndonse mori pak njohje nga Gjermania dhe vendet e zhvilluara, gjenocidi i Khmer Rouge ishte më brutali dhe më i tmerrshmi në historinë e botës. Miliona njerëz ran viktima të regjimit të Pol. Në vend duhet të krijohet një shtet fshatar. Kjo ishte ideja e tij. Për të forcuar këtë ide, ai zhvilloi diktaturën komuniste, ndërtoi burgje, kampe përqendrimi dhe kampe me frymë naziste. Përveç kësaj, ai kishte dizidencë të shtypur nga masakrat e popullsisë mbretërore. U vran elita intelektuale dhe bëri luftë me miqtë e tij aziatik. Edhe pse kanë kaluar 40 vjet, populli i Kambodxhas akoma nuk është rrimë këmbur nga vdekjet e shkaktuara prej tij dhe varret masive të asaj kohe mund të gjenden edhe sot. Modeli Draculas vampir në libra apo film ishte gjithashtu një person interesant në të vërtetë. Por pavarësisht këtyre të gjithave, ai ishte një udhëheqës mizor mbi popullin e Rumanisë. Ai ishte shumë aktiv në rezistencën ndaj pushtimit otoman. Ai mbrojti Ballkanin kundër rregullave të reja të lindjes së mesme dhe nuk turpërohej teksa përdorte mizori. Pseudonimi i Palosur ishte mjaft pikant dhe thuhet që ky pseudonim kishte ardhur nga mënyra e përdorjes së tij për ekzekutimet. Gjithsesi, nuk dim të themi se sa nga këto histori janë të vërteta. Ka të ngjarë që këto histori edhe të jenë egzageruar për të ulur figurën e tij politike dhe rebelimin kundër pushtimit otoman. Por pavarësisht se sa mund të jenë egzageruar veprimet e tij, një gjë është e sigurt që Vladimiri i III nuk ishte njëri i mirë. Sundimtari i zardomit të madh të Moskës dhe njeriu i parë që bëri ndëshkimin e Rusisë së Madhe është i njohur në perëndim me pseudonimin i tmerrshmi. Nuk është plotësisht e sigurt nëse mizori është përkthimi i sakt, pasi përkthimet lënë vend për diskutime. Pavarësisht të gjithave, ai arriti të bashkonte disa tribu e fise që sot është Rusia, duke përdorur mizori dhe një ushtri të fuqishme. Ai e fitoi pseudonimin e tij për shkak të qëndrimeve të tij pa kompromise, pushtimit dhe territorit të brendshëm.
A i krijoi perandorinë e re brutale me penalitete e vdekje dhe tortura. Këto ishim mjaft të zakonshme në ato kohë. Por një kohë të gjatë as miqt nuk ishin më të sigurt. A i shkarkoi këshilltarët dhe madje një makinë vdekjeje bëri që absolutisht të gjithë të rinin jashtë politikës. Ivani i katërt ishte po aq brutal dhe me familjen e tij. Ai ishte i prirur ndaj paranojave, sulmeve intensive dhe zemërimit. Në një moment dhune, ai arriti të vriste djalin e tij të madh dhe trashëgimtarin e fronit Ivan Ivanovic. Ai madje edhe mund të ishte shkaktari një aborti spontan të gruas së tij. Ivan i katërt jo më kot e fitoi pseudonimin e tij. Si që kjo list në ka treguar, duhet shumë punë për të fituar një reputacioni të qenurit një prej diktatorve më brutal në histori. Diktatori ushtarak i Ugandës e filloi karrierën e tij si shefi çdo gjëje për para se të futej në radhët e ushtrisë dhe të udhëhiqte Ugandën. Kur duhej të kontrollohej korrupsioni i tij ndër vite, ai tërhoqi vëmendje si një ndjekës i rregullave të ushtrisë. Pavarësisht të gjithave, persekutimit të minoriteteve, etnive, numrit të madh të dhunës ndaj të drejtave të njeriut, në vend kishte edhe intelektual që dolën kundër tij. Për vite më radh, ai ishte mbështetur nga Perëndimi dhe kishte marrë fonde nga e gjithë bota, pasi ai shihej si një aleat i mirë në Afrikë. Ai qëndroi për 8 vite në krye dhe në këtë periudhë u shkaktuan 100.000 deri në 500.000 vrasje. Në fund të mbretërimit të tij, abuzimet me të drejtat e njeriut u bën më flagrante dhe mbështetja e tij për rrëmbyesit terrorist në operacionin në TB i distancoi aleatët e tij ndërkombëtar. Goditja fatale për anijen e tij diktatoriale ishte kur ai u përpoq të aneksonte rajonin Kagera të Tanzanisë. Presidenti tanzanian Julius Nair dërgonte trupat e tij për të pushtuar Ugandën dhe për t'i larguar nga pushteti. Ai iku dhe jetoi në migrim në Libi, Irak dhe në fund në Arabinë Saudite, kur vdiq në 2003-shin. Mbretja Attila mund të gjendet në çdo pishin gjenesh kudo në Europë për shkak të pushtimit të tij të dhunshëm seksual. Ai pushtoi gjithashtu Europën lindore e madje edhe ato perëndimore. Ai jo vetëm që udhëhoqi ushtrin nga stepat e Azis e deri në kufi të botës kristiane në periudhën e mesjetës, por ai mori gjithashtu edhe shumë sklever dhe grabiti thesare. Mizoritë e tij ishin të njohura. Ai mund edhe të diqte një qytet nëse nuk e merrte dot. Ose nëse popullësia bënte rezistencë ndaj ushtrisë, ai merrte kafshë të sëmura dhe i hidhte në popullsi në mënyrë që të hapte një epidemi në popull. Për shkak të natyrës së tij dominuese, shumë mite ekzistojnë për Attilën. Për shembull, një mit i tillë është se ati ishte dhënë sopata e shenjtë skitheve, një dhuratë kjo nga zoti i luftës Mars dhe kishte bërë atë princ të gjithë botës. Kreativiteti dhe egërësia e tij e kanë bërë më të famshmin dhe figurën më të frikshme në histori dhe krijuar mite të cilat në realitet edhe mund të mos ekzistojnë. Edhe para Neronit, perandorit të tretë Romak, Caligula krijoi figurën mizore i cili vrau kundërshtarët e tij me fuqinë e shtetit dhe donte që të gjithë ta ndiqnin atë. Në vendin e tij, historia e Kalit që e bëri general janë disa nga ngjarjet më zbavitse të regjimit të tij. Si shumë sundimtar narcist, vetlavdërimi i tij e çoi në udhëheqje hyjnore. Caligula filloi të shfaqej në publik i veshur me veshje zotësh ose gjysmë zotësh siç Herkuli, Mërkuri, Venusi apo Apollo. Ai filloi ta quante veten zot në mbledhje me politikanët, madje kishte filluar ta quante veten Jupiter, zoti i qejve. Dokumenta zyrtare thonë që ai kreu shumë mizori dhe grabitje në Greqi dhe udhëzoi ushtrinë e tij të ishte po aq mizore. Caligula u vra nga bodyguardi i tij.